Opozita e Bashkuar është e vendosur në qendrimin e saj. Ajo vazhdon të protestojë duke kërkuar dorëheqjen e kryeministrit Rama, duke parë si të vetmen garanci për zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Pjesë e këtij qendrimi është edhe lëvizja për zhvillim kombëtar e kryesuar nga Dashamir Shehi. Duke siguruar nga dursi të gjithë qytetarët se protesta do të vazhdojnë, Zoti Shehi deklaron për mikrofonin e Adrianet se zgjedhje pa opozitën nuk do të ketë. Unë gjykoj që protestat do vazhdojnë, ne presim biles që të kulmohen, që që shpresojmë që e gjithë Shqipëria për kërë qyteni rratë partë dhe i përgjigjet, thirës opozitare për të reguar që tu opozita shumis në këtë vënd dhe zgjedhje pa opozitën nuk mund ketë. Kjo është. Ka opozitë në fakt? Kjo që jemi ne, pra, që opozitë do mund kryojnë sa dushme, fantazine vetë, po opozita vërtet është kjo, që ishën parlament, këtë alë është nga parlamenti, por një mi arsye, që i kemi shpjeguar, që që gjykojmë kjo opozita do bëjt dhe beteja. Në lidhje me takimin që 5 kryetarët e partive të grupimit të qëndrës së djathë, Partia Republikane, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, Partia Agrare Ambientaliste, Partia Bashkimit për të Drejtat e Njeriut dhe Partia Demokristiane, kanë zhvilluar vetëm 2 ditë më parë me Presidentin e Republikës Ilir Meta, Zoti Shehi është shprehur optimist duke nënvizuar se rezultati i shërben të gjithëve. Çdo tentativë do shfrytëzoj çdo mundësi, çdo hapësirë që ka për të gjetë një zgjidhje kësaj situate. Kjo është gjitha dhe presim nuk është se duham të nëzitësim pritshmërit larta për te e saj që është realiteti shqiptar, por kemi besim që institucionet do të venë në punë për të mërrit një rezultat që në fund fundit i shërben gjithë shqiptarë. Për kreun e LZK-s, zhvillimi i zgjedhjeve në këto kushte do të ishte një humbje e madhe për shqiptarët. Mungesa e rregullave të lojës do të sononte vullnetin e qytetarëve. O ka për të ndodhur fundi i botës, por unë mendoj që atë ditë shqiptarët kanë humbë një pjesë madhe të lirisë së demokracisë vet. Zgjedhje bën të dhe mbarojë në ato formale. Gjykojmë që zgjedhje për qenë duhet të bëhen në të gjithë palët dhe me rregulla loje. Ndërkohë, Opozita Bashkuar ka deklaruar se do të intensifikojë protestat e saj.